محمد بن عبد الله وعلى من سنته اتبع وبهديه اهتدى إلى يوم الدين وبعد. فلنرم تكون الله سبحانه وتعالى صلوات السلامة يا دلقائم بيغمبر التون محمد صلى الله عليه وسلم فاميليا ستيت باستر shokëve të ti besnik dhe të gjithë atyre të cilët e ndoqen dhe e ndjekin rrugën e ti, sunnetin e ti, traditën e ti profetike deri në ditën e fundit. Çdo gjë që e shohim dhe që nuk e shohim, dhe çdo krijesë që ka kriju Allahu subhanahu wa ta'ala, qijet, tokën, këto detra, lumej, druj, njerëz, kafsh, insekt, Allahu subhanahu wa ta'ala i krijoi për një qëllim. Dhe ajo është që Allahu subhanahu wa ta'ala me e lartë madhru, me i bo tesbih, edhe pse ne disa tesbihat, disa dhikr të krijesave tjera nuk i kuptojmë dhe nuk i ndëgjojmë. Për këtë Allahu Gjeleshanu, për këtë qëllim i dërgoj të gjithë profetet të dërguarit e ti, ku Allahu thotë në Kur'an, wa laqad ba'athna fi kulli ummetin rasulen, en i'budullaha wajtani but tagut. Në çdo popull kemi dërguar profet. Për çka? Për më përcjell njerëzve këtë mesazh, en i'budullaha wajtani but tagut. Për mos me adhuru askën tjetër përveç Allahut dhe me ju largu tagutit. Çka është kitë tagut? Tagut është çdo gjë që adhurohet, çdo gjë që i nënshtrohet dikush dhe e respekton apo e akcepton ashtu si që duhet fjala Allahut dhe suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me u ndjek dhe me u zbatu dhe vetëm atyre në këtë mënirë me ju nënshtru. Prandaj feja islame apo mesazhi i fejës islame i bashkon të gjithë njerëzit në ruzullin të kësor dhe i bën ato të gjithë vlezër nëse ato e pranojnë këtë mesazh, nëse ato e pranojnë këtë kusht. Allahu Gjeleshanuhu thot dhe i dërgohet pejgamberi ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam që a i këtë ajet të apërcjel të tjerve, po ashtu edhe ato që janë trashigues të pengamberve, apo të pengamberi tonë sallallahu aleyhi vesellem. Ku thotë Allahu Gjeleshanu në Kur'an, kulja ehlel kitab, ta'alau ila kelimetin sewaim bejnëna vë bejnëkum, thuaj ithtarve të librave, qifutve, krishterve, a doni me bo dialog, a doni me u bashku,
dhe me i largut gjitha konfliktet që ka i kemi ne në mesin ton, grindjet, luftrat, veç me një fjalë, ju thrasim, veç me u bashku me një fjalë. Ta'alu ila kelimetin sewain bejnena wa bejnekum. A doni me u bo vlezër, me dash njën i tjetrin, mos me urejt njën i tjetrin, veç një fjalë neve na bashkon. Ta'alu ila kelimetin sewain bejnena wa bejnekum. Kush është ajo fjala? Alla na'budu illa Allah. Mos me adhuru asken tjetër përveç Allahut. A thoni ju se Allahu është krijuesi? Po. A thoni ju se Allahu është furnizuesi? Po. A thoni ju se Allahu është rregulluesi, që ai e ka rregulluar gjithë këtë çka e shohim dhe çka nuk e shohim? Huwa al-Khaliq wal-Raziq wal-Mudabbir. Atëher ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Nuk adhurojmë tash, nëse jeni dakord, ulemi, e bëjmë fetragun, e bëjmë kontratën, i lojmë për qarjet, luftrat ikin me njëherë, si është, si me u bashku, ella na'budu illa Allah. Të gjithë themi që Allahu Gjeleshanu është krijuesi, ai është furnizuesi, do të adhurojmë vetëm Allahun Gjeleshanu, pastaj, wala nushrike bihi shay'a. Se edhe të krishterë thonë, edhe ne adhurojmë Allahun, por, i ngjesim atë djalë, wala nushrike bihi shay'a. Kush ti dit, ella na'budu illa Allah, i pari, wala nushrike bihi shay'a, wala i treti, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah. Edhe mos me konsideru njëri tjetrin si të shenjtë. Hoxhallarët gabojnë, po edhe ato priftat e ju i gabojnë, mos i konsideroni edhe ju ato si zotra, apo rabinat e qifutve. Fejnë të wellëu, nëse thonë valla që kjo së nga pëlqen, kjo këtu zbon punani, këtë refuzojmë, atëher i tërë dialogu për refuzohet. Nuk do të ketë, do shta me fjalë, do të ketë fjalë bukra, por me uzjedh gjithë problemet jo. Fejnë të wellëu, fekullu shhedu, bi anna muslimun. E atëherë thua ju ti, o pejgamber, nëse ju refuzoni, nuk e nënshkruani kontratën, dëshmoni tek Allahu që ne këtë kontratë e nënshkruajmë. Ne adhurojmë Allahun, nuk i përshkruajmë atij shok, dhe as e konsiderojmë njëri tjetrin si të shenjtë. E ju, qifut, apo krishter, apo budist, nëse refuzoni, ju do të dëshmoni para Allahu që ne i nënshtrohemi këtyre kushteve dhe këtyre rregullave. Një dit i tha Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem, Muadh ibn Jabalit radiallahu ta'ala anhu, fe kali ja Muadh, a tedri ma haqqu Allahi ala l'ibadi, wa haqqu l'ibadi ala Allah, kala Allahu wa rasuluhu a'lem. Pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem dhe Muadhi është radiallahu ta'ala anhu prej sahabeve më i dituri që ka ditë halalin dhe haramin. Pra ndaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith thot: Arhamu ummati bi ummati Abu Bakr wa ashadduha fi dinillah Umar wa asdaquha haya'an Uthman wa a'lamuha bil fara'id Zaid ibn Thabit وأعلمها بالحلال والحرام معاذ ابن جبل ولكل أمة أمين وأمين هذه الأمة أبو عبيدة بن الجراح. ثابين أمري صلى الله عليه وسلم ما يبوتي ما يمشيرش مي أمتي تيم بر أمتي انتي مش أبو بكري بور بر تششن الله ما ياش بر شميري بور توربين متفورت مبارن متماذة مورالين متفرتت إكا edhe pse gjithë sahabët nuk kanë pas dallim, por Uthmani është dalluar në këtë çështje. Më i dituri, wa alamuha bi kitabillah, Ubay ibn Ka'b. Këtë harova me tek. Edhe më i dituri që ka dituri për librin e Allahut, Kur'anin, që e njeh më mirë, është Ubay ibn Ka'b. Më tepër që e din faraidin, çështjen e pasurisë, trashëgimisë, si ndahet, është Zaid ibn Thabiti. Po më shumë që e njeh halalin dhe haramin është Muadh ibn Jabali.
Por çdo umet ka besnik, e besniku umetit tim është Ebu Ubejdet ibnul Gjerrah. E pejgamberi thot Muadhit radiallahu ta'ala anhu thot, o Muadh, a e din ti obligimin e njerëzve ndaj Allahut xhelleshanuhu dhe atë që Allahu ja ka obligu vetes e ti ndaj robëve të ti? Tha Muadhi, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allahu dhe i dërguari i ti e din më së mirti. Wa hadhi al-kalima yuqal Allahu wa rasuluhu a'lam lamma kana alayhi salatu wa salam hayyan amma al-an fala yuqal illa Allahu a'lam li'annahu sallallahu alayhi wa sallam la ya'lam tafasil hadhihi al-ummati madha yahduth al-an. E kjo fjala Allahu wa rasuluhu a'lam thuhet kur ka qenë dërguari Allahu sallallahu alayhi wa sallam gjall, kinse tash thuhet vetëm Allahu a'lam, Allahu e din më së mirti. Këtu, para se me shpjegu, e shohim e depin e sahabeve, moralin e sahabeve. Ndoshta Muadhi, qili e ka dit halalin dhe haramin, ndoshta i ka shku mendja se kështu dhe thot i dërguari Allahut, ndoshta. Por përsëri Muadhi, qka tha, tregoj e dep para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam moral dhe sjellje dhe tha, Allahu dhe i dërguari i ti e din më së mirti dhe heshti. Sot ti ndoshta të regon diçka, hala se ke kri, po e di e din, te e me gjlisi atje, te kur ishim te filani ti e të regove këtë, e di, ti tash ndoshta do të tregosh edhe njerë, ndoshta nuk e vullnet. Por Muadhi tha Allahu wa Rasulu a'lam, që aj hoxha apo mësuesi edhe ajt ketë vullnet me të regu diçka, se ndoshta e ka ndërmend që edhe diçka tjetër me tregu pas asaj që nuk e tregoj të shpia Abdullajt apo Ahmedit. Pra ndaj lejle të flasë. Edhe ajo është dhikër, ajo është rikujtim dhe përkujtim. Dhe Allahu Gjeleshanu u thot fedhekir, fejnë në dhikra të nfaul mu'minin. Dhe përkujtoj, se përkujtimi u sel dhe u bën dobi besimtarve. E kënë dëgju diçka atje, ta shënë dëgjon për zdi, e kupton ma mirë. Kur dhe ndëgjojsh për streti, edhe ti do të nxjerrish prej asaj dituri dhe menquri. Kur dhe të ndëgjojsh për katë, për skatërti, atëherë herën e pesë mundesh edhe ti të tregojsh për atë çështje se ke fitu boll dituri. Prandaj hesht edhe ndëgjo. Lukman el-Hakim ka thënë, m'falni, ki Davudi a.s. As-samtu hikme wa qalilun fa'iluha. Heshtja është hikme, dituri dhe menquri, por një pakic e njerëzve e veprojnë këto. E kush është obligimi i njerëzve, ndaj Allahut gjelleshanuhu, është en ja'budullahe wa la yushriku bihi shay'a. Me adhuru Allahun dhe mos me i përshkru ati shok, njerëzit thonë qka është kjo, gjdo kush thotë adhuru Allahun, mos i përshkru ati shok, e dim në këto, ne jemi muslimon që 30 vjetë, që 40 vjetë, që 50 vjetë, e pastaj diçka e vogël i ndodh, një problem i vogël, edhe shkon lipndim prej sihir bazëve. Ai tauhidi jot që këtu mor fund dhe u shkatru si ai muri i Hudrit dhe Musaut alayhis salam, s'mbet asgjë. Ti thu la ilaha illallah e ka shkon lip te fallxhorët, te sihir bazët, shkon lip prej atyre ndim e kështu me radh. Thu la ilaha illallah, diçka në jetë pa punë kështu me radh, jam shon kokës me grushta, kush dhe më jep mu të ha, e kush, e kush, e kush, e frigor. Dhe më thonë, tauhidi nuk është në regull. Pra ndë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai nuk ka pas askush gojator si ai. Dhe i është dhonë kuptimi i gjërë, Gjawami al-Kelime, Allahu Gjeleshanu, ja dha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku ai me pak fjalë, shpjegon të shumë, pak fjalë, përmbajshin kuptim të madhë. Me gjithat i dërguar i Allahut nuk u lodh kur, 13 vite në Mekke vetëm tauhid, u'budullahe, wala tushriku bihi shay'a. U'budullahe, wala tushriku bihi shay'a. Thot Abdullah ibn Abbasi radiallahu ta'ala anhuma, tre gjëra, thelathetu eshjain fi kitabillahi subhanahu wa ta'ala, la yuqbal al-ula illa bithanie, wala tuqbel e thanietu illa bil ula. Ibn Abbasi radiallahu ta'ala anhu ma thot, në librin e Allahut ka tri gjëra, nuk pranohet e para derisa edhe dita që jetë në regull,
ose nuk pranohet e dita, derisa edhe e para, të jetë në regull, e para, u'budullahe, eti'ullahe, wa eti'ur rasul, me i respektu urdhrat e Allahut dhe urdhrat e pengamberit, sallallahu aleyhi sallam, me ju nështru urdhrave të Allahut dhe urdhrave të pengamberit, e dita, e qimu salate, wa atu zekat, e fale namazin dhe jepe zekatin, e pastrove zemrën me namaz, inshallah Allah t'i falë gjinahet, pastrove dhe pasurin me zekat. U'budullahe wa bilwalidejni ihsana. Allah unë gjeleshanu adhuroje dhe me prindërit një sjellje të mirë. E pastaj obligimi i njerëzve ndaj Allahut është me adhuru Allahun dhe mos me i përshkru ati shok dhe ortak në adhurim. Dhe e dita, pastaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, wa haqqullahi ala al-ibad, wa haqqul ibadi ala Allah, an la yu'adhiba man la yushrik billahi shay'a. Kjo është, Allahu, e çka Allahu ja ka bërë vetes së ti obligim? Allahu gjeleshanu ja ka bërë vetes së ti obligim çka? Që mos ta dënon atë person i cili nuk i për e adhuron Allahun dhe nuk i përshkruan Allahut shok dhe ortak në adhurim. Kjo është domethënë që Allahu ja ka obligu vetes së ti që mos ta dënon atë i cili nuk i përshkruan Allahut gjelleshanuhu ortak në adhurim. Sa i përket ndjekjes sunetit të pengamberit sallallahu aleyhi ve sellem, Allahu gjelleshanuhu thot në Kur'an, wa ma kane li mu'minin wala mu'minatin, idha qada Allahu wa rasulu emran an yakune lahumul khiyaratu min amrihim. Nuk ka dhe nuk ka paskur të drejtë një besimtar dhe besimtare, nëse Allahu dhe i dërguari i ti kanë pru një vendim, një zgjedhje, nuk kanë ato pastaj me votu dhe me rreh kokën e tyre, a është kështu apo nuk është ashtu. Nëse Allahu gjeleshanu dhe i dërguari i ti kanë pru një ligj, atëherë besimtarët, muslimant, umeti Resulullahit sallallahu aleyhi ve sellem, duhet me i nënshtru ati urdhri. Jo me në kane alejhi salatu wa salam ju salli ma ashabihi, wa kane alejhi salatu wa salam ju salli wa hua bil ahdhia, fa fejëtën nëza alejhi salatu wa salam hidhaehu, fa mubashiratën ashabuhu kulluhum nëzau ahdhiatahum, fa lemma intahati s-salat kale lëhum alejhi salatu wa salam ma hamalakum ala naz'il ahdhiya. Një ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte duke u fal. Ishte duke u fal. Por ishte me këpuc. Edhe xhamati u falën me këpuc. Neve na lejohet edhe me këpuc. Bile ka ditë që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, disa herë falini me këpuc, por jo nuk e kam fjalën xhami mart. Me këpuc domethënë ku je dikun në tokë, në livath ose ku ta di, mundesh me u fal me këpuc nëse je i sigurt. Se i ke këpucët e pastërta, i këthen këmbën, e shë, valla, këpucët është e pastërta, alhamdulillah, mundesh me u falën me këpucët. Pra ndë tha, dalohëni disa jenë nga qifutët, falëni me këpucët se qifutët nuk falën vetëm se pa këpucët. Më thonë, je dikun të livath, donë me u falën me këpucët, falu me këpucët. Ma mendo se prej sunetit është me u falë pa këpucët. Falu disa jenë dhe me këpucët, nëse i ke dhe me thonë të pastërta. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte duke u falë me këpucët, dha imam. Kur pa prit mas tu i fal, i zbathi këpucët e ti. Sahabët si e pa në pengamberin sallallahu alaihi wasallam, se i zbathi këpucët, të gjithë i zbathën këpucët. Pas që u kri namazi, sallallahu alaihi wasallam u këthi dhe i pa, të gjithë i kanë zbath këpucët. Ki edin të sallallahu alaihi wasallam, se kur fillaj namazi gjithë me këpucët, edhe tha, ma hamelekum ala nëzëj ahdhijatikum, ku shë që juve me i heqë këpucët? Tha ja Rasulallah, rajna ke në zaat e ahdhijet e këfe në zaatna. Ne të pamë se ti hoqë këpucët, edhe ne i hoqë më këpucët. Shqion në nështrimi i sahabeve si ka qenë ndaj urdhrit të pengamberit, por në këtë rast edhe ndaj veprimit të pengamberit sallallahu aleyhi vesellem, aqë mënirë precize i në nështru urdhrave të pengamberit sallallahu aleyhi vesellem. Bile të regohet se Abdullah ibn Omeri radiallahu ta'ala anhuma është mundu me ecë atyre
asaj rrugë, por edhe ka ka ecë çdo herë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe thonte çtu e ka qit komën pejgamberi, që këtu komën pejgamberi alaihi salatu wasallam, mbas vdekjes së pejgamberit alaihi salatu wasallam, ka dash ibn Omeri radhiyallahu ta'ala anhu me ecë në atë rrugë që ka ecë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Shiqet çka do të thotë në nënshtrimi apo ndjekja e traditës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe pse nuk lipet ne që me ecë në atë rrugë, por prej dashurisë që e kanë pas sahabët ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kanë dashur që me ecë në atë rrugë ka ecë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Bile tregohet në kohën kur ka qenë halife krijetar Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhuma, ishte duke e bo haxhin dhe bonte tavaf, por me vetë cilën e kisht Abdullah ibn Abbasin. Dhe bojnë tavaf në çdo kënd të Qabes, në çdo rrugën shkon Muawiya ibn Abi Sufyan, e kapat, më thon, rrugën, këndin e Qabes, e shtërngon, e puth, fërkohet. Edhe një herë, të katër këndet e Qabes është duke vepru kështu. Ibn Abbasi radiallahu ta'ala anhu ma e shikon, edhe çka i thot, a çdo kënd të Qabes e kap dhe e shtërngon dhe e puth? Ne e dim, thot, se duhet veç të di ato çka janë nga ona e Jemenit, dhe më rukën u Ljemani, edhe ati është afër Haxherul Esved, për asje se ato kanë ngel prej asaj kohë, dhe më thonë që i ndërtoj Ibrahimi a.s. Qabën bashkë me Ismailin. Më thonë ato di këndet që janë nga ona e Jemenit, ku është guri zi edhe këndi tjetër, më thonë, Qabja është kështu, guri zi, shembul, edhe këndi tjetër. Kinë se këto di këndet tjerë, janë pastaj që i ndërtojnë Kurejshet, kur ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 35 vite, dhe ata e ndërtojnë Qabën pak më të vogël, por arsye se nuk kanë pas, domethënë, më tepër harxhëllik dhe pasuri që më ndërtu Qabën, ashtu si ka qenë në kohën e Ibrahimit alaihi salam edhe kohën e Ismailit. E kinë se tash Abu Sufjani shkon dhe çdo kënd të Qabës e përqafon edhe e puth. Ibn Abbas i tha, "Kshu vepron me të gjitha këndet e Qabës?" Po, tha. "Leysa shay'un min al-bayti yuhjar." Për kësaj shpije, shpijes për Qabes, nuk braktiset asgjo, çdo gjë është e mirë. Por, Muawiya, ndoshta nuk e diti, po ndoshta haroj, se është duke bisedu me Habrul Umme, me djetarin e ummetit, ki i tha veç një ajet. Lëkat kana lëkum fi Rasulillahi usuetun hasene. Shembulli më i mirë, i juaj është, ka qenë dhe dhe tjetë, i dërguari Allahut. Tha Muawiya, sadakt. Po, tha që qashtu është, që qashtu është, me të vërtet. Tha që Ibn Abbas i tregoj se, këshu ka vepru për nga meri, alai salatu e selam. Nuk i ka kap të gjitha, do me thonë, nuk është në gjithë, të gjithë qoshet, do me thonë, të gjithë ato ruknet, këndet e Qabes, por veç, ati ku është guri zi, edhe këndi i tjetër. Allahu Gjelleshanu në Kur'an thot, ja e juhën nasë, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waj'alnakum shu'uban wa qabaila lit'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. O ju njerëz, ne ju kemi kriju juve shumë popuj, shumë fise, shumë kabile, për çka? Lit'arafu, që të njihni njëri me tjetrin. Dëkush do të thot, ose këtë ajet nuk e kupton mirë, si të njoftohemi njëri me tjetrin? A nuk do të njoftoheshim si sikur të ishim gjithë një fys, e një popull, e një ngjyrë? A nuk do të ishte më mirë kështu? Kështu do të ishim më të bashkë, më të fortë. Jo. Nuk do të ishte kjo fare. Por do të ishte jeta e njeriu e mërzitshme. Ti kur sheh shumë nacionalitete, shumë popull, shumë diçish, po edhe jeta kinse po të ndryshohet. Si kur të kishë kemi qenë gjithë një popull, do me thonë një fisi, do të kishte qenë kjo jetë bajat. Nuk do të kishte pas lezet. Këtë e pasha ti, që ti gjithë njerëzit, ama ka shehë dikon të barë, ka dhe një të verë, ka dhe një të zi, dhe një ma e smerë, dhe një blond, e kështu me radhë, diqishe dhe ti pak, po freskohesh, ama si kur të ishte njerëzit, zdanë mërë jashtë, këtë e ka, gjdo metrë e shot njeti njeri. Por, ka edhe diçka tjetër. A e shih nisat popujt si bashkëpunojnë njëri me tjetrin? Dikush ka aftësi për kompjuterat, dikush ka aftësi kërat i ndërton. Për shemb, shiqoj India 1 milion e kuta diun. Por ato janë, domethënë, janë ekspert kompjuterit. Gjermania edhe këto, por përsëri marrin dituri, por gjermanët i kanë kërat, ndërtojnë kërat e kështu me radhë. Si cilli popull domethënë e ka atë?
prej shtetërave arabe, vin hurma, petrol, e kështu, dhe me thonë, ka një farë, ndoshtat mundet me thonë, ka një farë, lezeti kjo jetë, përse mëse, sheh njës të ndryshëm, njofton, sot kom njoftu një pakistanes, për edhe ato interesant, kishin një farë tabijet, ato ishin me dëvërtet, kur të takon të busqeshti, e kështu me radhe, thonë të, ia kë unë dhe të hash një dark, a i qëtër thot, a e di nuk kom taku një opi Indonezie, ato ishin pak më ndryshe, ato vesh po keshin, nuk të aprishin hiq, me thonë gjithë kanë ato vetit e veta, po ndash, kjo nuk lu në rol, dhe me thonë, shuuben vë kabajle li të arefu, e po tash, si kur se kanë hi garat, shumë popuj, dhe me thonë, Allah, kur i cek thot, dhe me thonë, cek shumë popuj, e dhe me thonë, bas që marin pjesën këtë fushat, shumë nacionalitete, shumë fise, Allah të jep një signal kërse më tash, ju jeni në gara, e kush dhe të fiton? Nëse osi mas popullësis, fiton Kina, afër 2 miliardi ka, e pasta India, e kështu më rath, por Allah të thot, inë e kërëme ku me ndallaj e të kakun, e tash të ndryshon meselja kret, por më ndershmi prej juve tek Allahu, kush është e të kakun, qka është e të kakun, aj person i cili, mes vetes e ti, edhe mes zjarit të gjehenemit, kanë dërtu një murë shumë të fort. Kjo është tekua që vjen prej fjales vikaje. Qka është vikaje? Vikaje është diçka që të mbron. E prandaj Allahu e përmend në fjalën tekua, e tekua, muttekun, jettekun, ittekullah, ittekullah. Edhe me thonë, maj mirë, maj ndershëm të ka Allahu gjeleshanu është, aj person i cili mes ti, edhe thuj mes gjinaheve, apo mes zjarit të gjenemit, e kanë dërtuar një murë më të fort, më të matë, se sa të tjerët. Ki është më i mirë, tek Allahus gjelleshanhu. Pra ndethot për nga meri, sallallahu aleyhi ve sellem, një hadith, la fadle, li arabijin, ala a'gjemijin, wala li abjada, ala l'eswada, illa bit tëkua. Nuk e ka vleftën më të madhe, arapi se sa i tjetri, e as i bardhi, se sa i ziu, nuk e ka njani prej tire vleftën më shumë se sa tjetri, me qka? Me ngjirë, me bukuri, me flok, me pasuri, me shpijo, illa bit tëkua, vetëm me tekvallëk, me atë që i frigohet Allahu Gjeleshanuhu, apo me atë gjë që ki e mbron vetën e ti nga gjinahet edhe nga zjari i gjehenemit. Pra ndhe Allahu Gjeleshanuhu në Kur'an thot, Ja ju alledhina amanu të tekullahe, wal të ndhur nefsu ma kaddamet li gadim vë të tekullah, inna Allahe khabirum bima ta amelun. Allahu që ka thot? Interesant, ja ju alledhina amanu, i të tekullah. O ju të cilët keni besuar Allahun Gjeleshanu, por si e keni besuar Allahun? Ti sot kje të këto që jënë musliman, gjithë thonë që e kena besuar Allahun. Shijat thonë, hy, edhe ne e kena besu Allahun, bile ne jemi shtetë islam. Sofistët edhe ato thonë, ne e kena besu Allahun. Jezidit e zejdit e kuta diju në Alevi e Nusajri, edhe ne thonë kena besu Allahun. Por, fjala ja ju ledhine amenu, që shfar kuptimi ka, ju po keni besu Allahun, por jo ashtu si gjdon Allahu. E Allahu kër i drejtojt me këtë fjalë, besimtarve thotë, Ja ju e ledhine amenu, o ju të cilet keni besuar Allahun, ashtu si gjdon Allahu, dhe si që ju kam su juve i dërguar i Allahut, Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Kjo është aj besimi dhe i Allahut subhanahu wa ta'ala. Pastaj, ittekullah, edhe me gjithë se ke besuar Allahun, ashtu si gjdon Allahu, prap frigoju Allahut. Pastaj, wal të ndhur nefsu ma kaddemet li gadin, edhe si kush letë shohe sa ka në kontën e ti, vinë fundi mujtë edhe si kush ka në futë kartën edhe, kontën e shea që sa pare janë hek, sa ashtu thëtë subhonë Allah janë hek ma tepë, pas kam betë 2.000 euro. Por Allah thëtë welten dhur nefësu ma këtë dhemet ligatin. Atje sa para ka qute banka e ahiretit, welten dhur nefësu ma këtë dhemet ligatin, vëtë të kulla, për sëri thëtë Allah vëtë të kulla, Inna Allah e khabirun bima ta amelun. Se Allah është mirë njohës dhe e din atë që ju keni vepruar dhe do të veproni. Pastaj do të dalim diçka, inshallah do të flasim rreth namazit. Allahu Gjeleshanu në Kur'an thot, Alladhina imma kennahum fil ardi,
اقاموا الصلاه واتوا الزكاه وامروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبه الامور. Ata të cilët, kur ne u abëjmë atire të sigurt vend banimin. Pa marë parasish, ke ardhë në Gjermoni, ke ardhë din vetë si ke ardhë apo dikun tjetër, je rahat erdhe në banes e kuta di unë, je i rahat shumë, edhe në menjerë në atë moment, kur shkelin kom tua në banes apo në hotel, Allah është thotë, e ledhine im me kennahum fil ardi, e kamu salat, me njerë tash, ora, di, namazi, drejta që në ka bo, e kamu salate. Ponove një muje, di muje ashtu, donë të e, u ata u zekate, edhe e dhanë zekatin, pastaj, veç me kaq, u amaru bil ma'ruf, urdhërajnë ka e mira, u nehu anil munker, edhe ndalojnë nga e keqja. E nëse këto për shembull i veprojmë, ku Allah u thotë, Kuntum khajre ummetin u khrijet linnas. Ta murune bil ma'rufi, wa të nëhona anil munker. Kuntum khajre ummetin u khrijet linnas, ta murune bil ma'rufi, wa të nëhona anil munker. Baden? Wa të uminune billah. Jazakallahu khajre. Keni qenë dhe jeni dhe përsëri mund të arini të bëj ummeti më i mirë, kur? Kuntum khajre ummetin u khrijet li nas, të emurune bil marufi, wa të nëhone anil munker, wa të uminune billa. Kur urdhroni ka e mira, daloni nga e keqja, dhe besoni në Allahun gjelle shanuhu. Thonë, aj që urdhon nga e mira, dhe ndalon nga e keqja, duhet me pas edhe besimin e paluhat shëm, por edhe duhet me dit se qka urdhron dhe qka ndalon. A qka urdhron, duhet me ditë se a me të vërtet është e sakt dhe atë që ka e ndalon duhet me ditë se me të vërtet a është ajo për me undalu, a është me të vërtet haram, a është me të vërtet bidat, apo ka edhe mendime tjera që nuk është prej atyre gjërave që duhet me undalu. Me një hadith që e kanë dhënë Imam Muslimi, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u biha ad-darajat. Kalu bela ja Rasul Allah. Kale isbagul vudui ala l-mekari. Wa këthretu l-khuta ila l-mesajit. Wa ntidharu s-salati ba'da s-sala. Fedhalikum ur-ribat. Thot i dërguar i Allahut, a tu tregoj. Tash u ka thonë shokve ti. Por ne, kur e ndëgjojmë hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duhet me e tregu të njëjtin respekt siç e kanë tregu sahabët se kjo është fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Siç thamë më para, wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakun lahum al-khiyaratu min amrihim. Nëse vjen urdhri prej Allahut dhe për pejgamberit, mo nuk ka zgjedhje tjetër. Tash, sikurse me qen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mesin ton dhe sikur se me na thonë, a doni me ju tregu juve se me qka u fshijen gjinahet e juja dhe ungrijet pozita dhe deregja juaj në gjenet, qka thanë sahabet? Bela ja Rasulallah, po në trego, kush është? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e para, isbaghul wudui ala al-makari. Marja abdesit në vendet ku duhet me marë abdes. Wa kathratu l-khuta ila l-mesajit. Dhe hapat e shumta dhe të shpeshta, qëllimi është i shpesh, me shku në gjami me falë namaz. U antidharu salati ba'de salat, dhe pritja e namazit, deri sa të vinë koha e ti, si për shemblë, s'ki vla që ka me bo në shpi, nuk e pu, nuk e obligime, bile pak para tha gruja shko edhe lem rahat, prit e kohën e namazit. U antidharu salati ba'de salat, edhe e falin namaz, edhe pret deri sa të vinë namazi tjetër. Edhe pse me të vërtet, dikush për shembull, duke bo morë, dhe me thonë, me u vjetru, me unë plak, sa ma te për ka me qëndru, dhe me thonë, ma larkë, dhe me thonë shpijes, e në gjami e kështu me rapor, këtë duhet me praktiku edhe kurar, dhe me thonë, në aspekt fetar, edhe kur je, dhe me thonë, i ri. E shesë, nuk pret një obligim tjetër, qëndro në gjami ati dhe prite namazin, përse, dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha fedhalikum ur-ribat. Çka do thotë ribat?
Ribat është në madh, kjo është shteti i Marokës, por këtu është Ribat. Kjo është me të vërtet ai xhihad, apo shpërblimet e xhihadit i ke sikur se me luftu me pasuni edhe me kali edhe me transportin ton. Tri here e ka cek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat. Thon falja e namazit është shtylla e kësaj feje. Besimtari ka obligim dihet 5 herë në ditë me i fal kohrat e namazit. Me u mundu atje ku ka mundësi me e fal namazin. Njëherë është me të vërtet një tregim interesant. Duke qenë Omeri radiallahu ta'ala anhu të dhoma e ti, kur hinë di vetë, ato të di tamam ishin niftyr. Niftyr nuk ndryshon të njoni nga tjetri as pak. Dhe tha Omeri, wallahi, lekad raejtu ljome, ajaban, ma raejtu, ahadan yushbihu ahadan kama tushbihani illa al-ghurabu al-ghurab. Omer radhiyallahu ta'ala anhu kur i pa këtë të di, tha vallahe, sikur sot une nuk kam par çudi më të madhe, nuk kam pa dikent ti për gjanë dikujt sikur se ju të di që për ngjaheni përvec se sora apo qafka qka i përgjanë qafkës. A i keni pa sorat gjithat zeze një loj. Ki që njoni për tire tha, wa kejfe la ja emir el mu'minin, wa kad waledet hu ummuhu, wa hije me jite. E tha, si mos më përngjajm o krijetari muslimonve, ki është djali im, a e din se nana e ka lind këtë dhe ajo e vdekur. Omeri u habit, kur e ndëgjoj këtë, u qunë kom, i reguloj teshat e ti, dhe u ullë në gju. E tha ki hatër Allahun, ma të rego se qka ka ndodhë. Ki tash i të regon. O krijetari muslimanve, une një dit duesht e pa tjetër me marë një rrugë, dhe me u largu nga shtëpia. Gruja ime ishte 7 zane dhe në muajt e fundit të lindjes. Kur më pasë e du me dalë prej shpije, tha ki hatër Allahun ku pëshkon, e ku pëm le mu në këtë gjendje. Dita ditës mundet me lindë. Ki tha pat jetër me shku dhe insha Allah do të kthejem së shpejti. Kur doli të dera, përsëri ajo e ndoqi deri të dera, dhe me thonë të porta e oborit. Ki u këthi ka ajo dhe aja filloj të ka gruja, tha, që ndronë shpi. Ki e vëndoj dorën e ti të barku isaj, edhe tha, estaudiu Allahe ha dhe l'gulam. Ndorën e Allahut e lo këtë fmi, edhe e ti. Kur u këthi mas një kohë, mundon me jinë të shpia e ti, por të mbilu. Kur afrohet të shpia e migjallarve të ti, ato me njëherë po dalin. E afrojnë këtë mbrenda dhe ki thot tregoni qka është me shpijin teme, kush e ka mbil. I than pasi që shkove ti dhe mbas një kohet të shkurt, ndroj jetë gruja jote. Duke ma shpjegu tregimin, unë e shikoj se ka varezat po del një tim. I thash shka është ki timi, than ki po del prej varit të gruës tate. Tha vallahe, unë jam i sigurt se gruja ime ka qenë ndershme. Ka fal natën namaz, ka agjiru ditën, ka përmend Allahun dhe ka bo dhikër. E kjo shenjë, nuk o shenjë e mirë, dhe me thonë dale flak prej një varit të një gruës. Kjo dhe me thonë, ka shenjë atë këqia. Dhe me njëherë, shkova të shohë qka ka ati, kur afrova me të vërtet po dilë të tim edhe diçka si zjarë. Filova me gropu, deri sa arita mund në fund të varit. Kur e shohë djalin tim, që ndronë të te kombët e nanës së ti. Edhe ma erdi një za, ja me një staudat Allahe vodi aten, hudh vodi atek.
O ti çka ja la Allahu Gjellëshanuhu në dorë amanetin, mere emanetin tënd. E mora tha djalin, dola prej varit dhe përsëri e mbulova varin edhe eca. Thon dietarët, si kur ki person edhe gruën e ti tja kishlon Allahu Gjellëshanuhu në dorë, do ta kishte gjet edhe ato të gjallë. Por çka është kjo? Dhe me thonë nëse Allahut subhanahu wa ta'ala i mbështetësh dhe ja le ati emanetin, Allahu Gjellëshanuhu ka me taru atë amanet. Dhe ki person ka qenë i sinqert, por a nuk mundesh dhe me thonë të përfundoni kjo pun edhe para, pa më enzjerë dhe me thonë ki djalin. Por ki e diti se ka diçka, se kalon diçka në dorën e Allahu Gjellëshanuhu. Dhe ishtë i sinqert kur Allahut Gjellëshanuhu jala në dorë atë, dhe me thonë fëmijun që ishte në bark. Por si kur të kishte lut dhe të bënd të dua dhe për gruën e ti, a i do të gjinte edhe gruën e ti të gjallë. Prandej, Ibn Abbasi radiallahu ta'ala anhum a thot, kuntu jo me në khalfe në nebiji sallallahu aleyhi ve sellem e fekal, ja gulam, inni ju allimu ke kelimatin, ihfadhillaha jahfadhk. احفظ الله تجده تجاهك فإذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعين بالله وعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعك بشيء لن ينفعك بشيء إلا بشيء قد كتبه الله لك وإن اجتمعوا على أن يضرك بشيء لن يضرك بشيء إلا بما كتب الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف ثوت ابن عباس من يحدث Thot isha një ditë pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe më tha, o djalosh, dhe më thonë, basi dëgjojmë fjallën gulam, atëherë ndoshta ka pas, dhe më thonë Ibn Abbasit, dikun 10 vite, dhe i tha i dërguari Allahut, o djalosh, unë dhe të mësoj ti disa fjallë, mbrohe Allahun, Allahu, ihfadhillahe, ihfadh, mbrohe Allahun, Allahu dhe të mbrohe ti, e si me mbrohet Allahun, që Allahu është më i fuqishmi, por me imbrojt kufit e Allahu Gjellëshanu dhe me izbatu urdhrat e Allahut Gjellëshanu. Nëse izbaton urdhrat e Allahut Gjellëshanu, urdhrat e Allahut Gjellëshanu dhe je gjelos për fejnë e Allahut Gjellëshanu, edhe Allahu Gjellëshanu ka me të mbrojt ti. Hudhudi një zok gjelozoj për fejnë e Allahut Gjellëshanu. Kure pa popullin e sebe se ato nuk adhrojnë Allahum, Gjellëshanu po adhurojnë dilin e kështu me radhë, erdi të Sulejmani dhe tha, unë e tha, di diçka që ka zdin ti, unë e tha kompa një popull që e nuk adhurojnë Allahun, por adhurojnë dilin e kështu me radhë. Hudhudi një zotë, që nuk pret ditën e ahiretit që Allahu Gjellëshanu me fut në gjenet, por du t'i thote ati, bo në dhe edhe ti si tjera, por gjelëzoj për fejnë Allahu Gjellëshanu. Përse? Se nuk e adhurojnë ato Allahun, por adhurojnë diçka tjetër, përveç Allahut Gjellëshanuhu. Vajda staan të festejim billa, nëse kërkon ndim prej dikujt, kërko prej Allahut Gjellëshanuhu. Vajda staan të festejim billa, edhe nëse të gjithë mundohen me të bo mirë, s'mundet me të bo. Gjithë mjekët e gjermonisim lidhën me loj loj aparatë, shti do të ndrojsh jetë që atëherë kur ka thonë Allahut Gjellëshanuhu. Por edhe nëse mblidhet gjithë bota me të bokeq, nuk mundet me të bokeq, për arsye se rufjati l'aklamu o gjethët i sohëf. Lapsat mo, qka kanë shkrujt në lohull mafudh, jonë qu, edhe nëse donë me shkru fletushkat jonë vishk, edhe së mundet edhe lapsi me shkru këtë diçka e vishkët. Më thonë kjo, më thonë në përmjet asaj e ka dhe këtë kuptim. Shoqëria e mirë. Shoqëria e mirë është një prej atire që me të vërtet të afron në rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Derisa Allahu Gjellëshanuhu në surën Kef, në shenë jo në çmimi, por diçish si në një shenë livdimi, e ka përmend edhe qenin. Më i fliqet se qenin Islam nuk ka. Por Allahu e ka përmend jo në shenë në çmimi në surën Kef. Edhe do të tregoj pse. Thot Allahu Gjellëshanuhu, ويقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة وسادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم
Ja, çdo herë Allahu e përmend qenin, qenin. Do të thonë për ato se ishin 3 vjet e i 4 ishte qeni, por disa thonë 5 e i 6 ishte qeni, e disa thonë 7 dhe i 8 ishte qeni i tyre. Pastaj ma të që thotë, wa kelbun basitun dhiraihi bil wasit. Edhe qeni në shpellë i ka shtri kratë dhe rinë, domethënë i gatshëm. Kjo, a është në shenjë në nçmimi? Nuk është në shenjë në nçmimi. Por pse Allahu 4 herë në surën Kehf e përmend qenin? Jo në shenjë në nçmimi, kurse në vende tjera e përmend në shenjë në nçmimi. Ula mathalul kalbi in tahmil alay yalhath aw tatruku yalhath. Sikur qeni nëse i ec mbas dhe i gjun ai po leh, nëse e lëshon qet ai përsëri po leh. Tu e nçmon. E pse në surën Kehf nuk e nçmon Allahu xhaleshanu Kehf at qenin? Edhe është kalb. Tre shkronja, 30 sevape merë, duke thonë kelb. El Hasen e tu bjashtri e më thali, ja. Më thonë edhe në Kuran është ashtu. Vetëm e vetëm se qeni, qka bori? I shëqëroj ato të devoqmit dhe shkaj me ato në shpel. Dhe Allahu e ka boqit deri ditën e qametit me u përmen që qaj qeni. Përse? Se i shëqëroj ato të devoqmit. Shkoj pas atire, këto nuk i thonë, e cëtë ti meni, nuk e murën. Por, ki i do që ato. Deshti dhe ki me shku me ato. Edhe qka? Deri ditën e gjikimit përmend qenin e këtë mënirë. Jo në mënirë, do të thonë nënçmuese, edhe pse atë nuk e pret gjenetin atë dënjo. Edhe ai do të bëhet dhësi, gjithë do të thonë tjera të kresha që nuk do të thonë mbas që të krijet llogaria. Por do të thonë shoqëria e mirë. Duhet me ndjek njerëzit e mirë që shkojnë në xhami, që i shehin me të vërtetë janë të devotshëm. Musau alayhiselam, lipi prej Allahut, edhe kush ish Musau i fuqishëm me gjithë mucizate, Allahu ja zbritit Teuratin, e kish shkopin, bosht e gjarpën, tonat, gjithë mojgjizate. Allah tha, unë dhe të mbroj, tha, a ban tha edhe vlaun tem, tha me maqu me mu, Haruni, tha, dhe të përmendim ma tepër, dhe të bëjmë dhikër ma tepër i badet e kështu me radhë. Allah, Musau a.s. i fuqishëm, i fort, më thonë, kër jam shoj ati me shuplak, shkoj aji, vdic, po përsëri lipi që e dhe Haruni me qonë me to, me përmend Allahun Gjeleshanu ma shumë, me thonë shqiria, shkatron shoqëria e keqe, ashtu të ndërton shoqëria e mirë. Për shembull, ndoshta disa herë ndihesh i vetëm, por nëse ke lagjen tënde, apo aty, apo një shok, apo di, vin me lezet, të më thonë, në xhami. Por nëse nuk i gje ato, ti duhet me e lip shoqërinë e mirë. Besoj me kaq, inshallah, e përfundojmë. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Çastet e bajramit, buzë qenë